Partizani dhe Tirana përbalen për, për herë të 171 me njëra tjetërë në derbin e krye që pa dushim është ndër më të veçantët në historin e këtyre dy skuadrave. Përkoj që i dents, as njëra prej tyre nuk ka trajner me bardhe blutë të cilët shkarkuan orges shehin, teknikun më jetë gjatë të tyre ndërsa në kampin e kuqë. Zekic zgjodhi të i bashkoj osi hek duke braktisur skuadrë në prakt të eventit më deciziv. Ekipe drejtojnë respektivisht nga Julian Ahmataj Tiranën dhe Abila kampionët në fuqi, i cilin ba një dhe rolin e drejtorit sportiv. Statistikat flasi në favor të partizanit, skuadre e cila ka investua shumë për të rikëthyër të këtituli, por dhe në përbalje derbi është me shifrat pozitive. Nuk e logaritur këtu të tre kompeticionet, të kujqë s'ka 78 fitore, 60 bar dhe blut, dërsa 61 sfida janë darë në barazim. Rivaliteti nisi në vitin 1927, ku registrojë dhe sfida e parë me stiranës e partizanit, e fituar nga të kush 2 me 4 ndërsa në përbaljen tjetër, ishin po demat që morën fitoren në tenistike 8 me 0 ndaj klubit Bardhe Blu, Kras fushës spektakl ka dhe në shkallët e stadiumit aty ku mira tifozja në bështetje të ekipit të zemrës, derbë kishte planifikuar të luaj në javën e gjasht e konkretisht me 26 të por u mor vendimi që kjo ndeshje të luet pas ditën e 19 të kjo për t'i dhënë mundësi tifozve të mbushin stadiumin e një kosisht skuadrave të mbushin arkat.